Sankcionet e vendosura nga Perëndimi shkojnë kundër trendin të historisë, por rjedha e historisë nuk mund të ndalet. Ishte kjo deklarata e ministrit të jashtëm rus Sergei Lavrov në mesin e tensioneve me Brukselin dhe Washingtonin. Në kundërpërgjigje ndaj sankcioneve të njashme të ndërmarra nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Lavrov nënvizoi se SBA dhe Shtetet e Perëndimit kanë braktisur mirësjelljen tradicionale diplomatike dhe mënyrën se si mund të zgjidhen çështjet e ndryshme. Sankcionet e fundit, sipas diplomatit rus, janë bërë rezerve tregtisë së tyre në çështjet ndërkombëtare, duke nënvizuar se Perëndimi duhet ta ketë qartë se nuk është një lëvizje e zgjuar të vendosësh sankcione ndaj Rusisë dhe Kinës. Diplomacia ka të bëjë me marrëdhëniet midis vendeve të cilat duhet të dëgjojnë njëri tjetrin edhe të gjejnë një ekuilibër midis interesave të të gjitha palëve. Kjo është gjithashtu vlera kryesore mbështetur nga politikat e jashtme të Rusisë dhe Kinës, kur dialogu diplomatik dhe politik bëhet një ultimatum që i detyron partnerët të pranojnë se janë të gabuar dhe të pranojnë kërkesat e imponuara ndaj tyre. Kjo nuk është më diplomaci. Për fat të keq, kjo qasje është ngulitur në SBA. Padyshim, sankcionet janë të padobishme. Për shembull, Bashkimi Europian po ndjek gjithashtu një rrugë të ngjashme ndaj Rusisë nën pretekste hipotetike. Ministri i jashtëm rus gjatë këtyre ditëve viziton Kinën për të shënuar 20 vjetorinë në shkrimin të traktatit të fqinjësisë së mirë dhe bashkëpunimit Kinë-Rusi. Në një intervistë për mediat kineze, diplomati rus u shpreh se raportet Moskë-Pekin janë më të mirat në histori, duke cilësuar Kinën një partner strategjik.